Sa t'jene këtu në stadion pa spektator janë, është ambiente nërëshe. Dhe sa t'kriro një fije nostalgji, si kur t'jene 20.000 vetë në stadion. Ky është Ramazan Rragami, një embleme futbolit shkodëran dhe ati shqiptar, i cili një vit më parë unda nga jeta. Në këtë një vjetor, familja mjeshtrit të futbolit organizoi një ceremoni për kujtimore mes emrave të shquar të sportit të futbolit, familjarve e miqve të Rragamit të madh. Kryetari i bashkisë Shkodër Bartspahia tha se në nder të kësaj figure, sheshi përpara stadionit Loro Buriqi do të marrë emrin Ramazan Rragami. Vendosa që t'i propozoj Këshillit Bashkiash Shkodër dhënien e emrit të sheshit para stadionit, sheshi Ramazan Rragami. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Arman Duka dhe presidenti i Vllaznisë Alban Xhaferi vlerësuan kontributin e Ramazan Rragamit në futbollin shqiptar. Zoni e ka shkruar historinë e vet, e ka shkruar historinë e vet, e ka shkruar kryesisht me këmbë, e ka shkruar si trajner, si drejtues i klubit Vllaznia, si drejtues të Federatës Shqiptare të Futbollit, pra në gjithë jetën e tij ja ka kushtuar futbollit dhe historinë e tij e ka shkruar në futboll. Në fakt ato 7 golat e Besës janë arsyeja sepse un jam tifoz i Vllaznisë në fakt. Arsyeja kryesore pse un erdha te Vllaznia është Zan Rragami. Sepse ai po e lajm në anën teknike, por ishte një inspirim shumë i madh për të hyjë të kjo fush dhe një nimet shumë e madhe fillestare për të arritë në është edhe suksese që kemi arritë, që që pjesë e këtyne suksese është edhe Zan Rragami. Ish futbolista ish trajner që arritën suksese së bashku me Ramazan Rragamin, me se emocionesh, kujtojnë figurën njërit prej korifejve të futbolit, i cili shënoi 7 gola një ndeshje për mes penaltive, si dhe qoj kombëtarin e shpresave mes 8 më të mirave të Europës si trajner. Ajo që nodhi ke shpresat në të kohë kur ne drejtoshim, ishte një e çuditshme edhe për ne që mershim pjesë aty, sepse ishte Gjermania, ishte Austria, ishte Turqia, ishin skuadra shumë të mira. Kjo është nderi i madh për vendin, për futbollin edhe për emrin e aty në futbollistëve. Zani kishte përveç anës fizike, teknike, kishte anën psikologjike shumë të fortë. Edhe në lojë, kur luani me Shkodrës, e ndeja kur i ipte, kur do më thënë luante rolin e trajnerit në pozitat më të vështira, i ipte kur ajo skuadrës ti. Ne e duheshim ta kishim gjallë, sepse jeta ti, si sportist, ka lanë mresat të jashtëzakonshme në gjithë Shkodrën, në gjithë Shqipërinë, ka nevojë për sritë mase, i thanë shokët, kështu që edhe Zani do të jetë i përjetshëm. Siç thamë, ka vdek, po ky emri i tij do ta marrë gjatë gjithmonë. Në emër të familjes bashkëshortja të ndjerit Ramazan Rragami, Behia Rragami falenderoi për nderimin në këtë ceremoni përkujtimore. Është mikluse kur një gjën fjalë shumë të bukura dhe të mirë merituara nga unë si bashkëshorte, nga familjarët, nga fëmijët, nga shokët dhe të gjithë miqët e tij. Kam pas fatin unë, familjarët, fëmijët të njohin babain e tyre, edhe nga anën tjetër medaljes vlerat e tij njerëzore. Sezoni krahas vlerave sportive ka pas edhe vlera njerëzore. Bota është e mbushur plot me talente, po të arrish majat dhe të jesh i vërulën, i tij janë një trall. I tilli ishte Zan Rragami. I përjetshëm kujtimi i tij. Ju faleminderit edhe një gjithë. Ramazan Rragami, një legjende futbolli shqiptar, ndroi jetë në janar e vitit kaluar pas një sëmundje që u ndonte prej kohësh. Rragami u kthye një emër të rëndësishëm futbollit shqiptar duke fituar trofesi trajner lojtar, ndërsa bëri paraqitje dinjitoze edhe në ndeshjet ndërkombëtare. Në fushë ishte unë sa babizën sundishtë